Banorët e Ishkonetës së Durrësit e kanë festuar vitin e ri 2015 duke patur përpara një tryezë më të varfër se sa ajo e viteve të shkuara. Mjafton të pyesësh disa kalimtar të rastësishëm të njërës prej rrugëve kryesore të zonës informale për të kuptuar se problemi kryesor me të cilën janë përballur këta banor gjatë vitit të shkuar ka qenë ai ekonomik. Tonë këtë vit ri ka kalu mirë, po shteti nuk është në rregull. Me drita, populli s'ka lek me pague. Edhe si të thëmë. Po tryeza e vitit ri ka qenë më e varfër se vitet e kaluara? Normal. Ky vit ri ka qenë shumë i dobtë. Mungon të gjeli detit? Gjeli detit masat i merr populli se sa do kodo atë vit ri kemi ne. Po ju zotëri, që mund të thoni? Po, tashi me thonë drejten, këj vitër ishte i qik me fukaralik, jo si vitet tjera, pa punësia bat vetën, po shpresojmë 2015, mos po vjen një vit më i sukses shumë më i mirë. Ekonomike ka kalu shumë dopë, se disa kanë pas, se disa s'kanë pas, kuptan, edhe s'ka s'ka kalu ata shumë. Vitin që kalu e kam plasë më shumë fishek zjarë, edhe si jetë s'ka pas edhe shumë. Përminimin ta mjë edhe shumë. Situata ekonomike, si ka qenë? Tryezët kanë qenë më të varfëra në krasime vitin më parë? Më të varfëra kanë qenë, po. Pse? Pse ka rënë ekonomia. Dhe ekonomia shqiptare ka rënë shumë që në vitin e kaluar. Si vitin e ri, në fakt mire kalu me zhitë se ish pak ftoft, po. Po kalon kësta, nuk ka një krizë shumë këtu se këtu edhe borë, nuk ka mojtë, po mirë këse, vizri mirë kalue. Nuk ka pas një aksident, as një zonë mirë kalue, unë për hesapin temë s'kam një vretje për këtë kohë. Ishkoneta numëron vetëm në pjesën qëndrore të saj, e cila gjendet brenda vijës së verdh të qytetit të Durrësit, afro 50.000 banorë. Shumica e tyre kanë probleme me integrimin dhe punësimin. Ndaj të ardhurat kryesore për ekonominë e këtyre familjeve burojnë nga emigracioni.